Yll Limani. Ty ta ke përgatit diçka? Po, e kom përgatit kongën e Yll Limanit dje. Është baladë shumë e mirë. Edhe më flen shumë për zani. A e provojmë? E provojmë. Hajde. Kur u bone dikush që mos penja, Kur u bone dikush që mo nuk pesha, Kur u m'zavensove, Kur u mësove me jetu, o me jetu pa mu. Krejt po më këqyrin, a e din sa dhe, A thua e din që du mu qmend. Nalini tu pana, se nuk di me u gzu e me jetu, o a që unë e du. Let ma harrojnë emnin, let nalet këza. Nëse së e jemja, mos më qani ma. Jetën që e dashta, tjetër kush e ka. Ëndrën që e dashta, nuk më lanë me pa. Si trup pa jetë, si tok pa tjell, mo as me vetën sun po ri. Kur gjë nuk ndodh, kur gjë e re, se krejt qa dashta ishte dje. Dje u kun mirë, sot ti nuk je, pa ty jam gri. Unë jam tu bërtit, jam tu mni. Let ma harrojnë emnin, let nalet këza. Nëse së e jemja, mos më qani ma. Jetën që e dashta, tjetër kush e ka. Ëndrën që e dashta, nuk më lanë me pa. Oh, shumë mirë. Faleminderit. Shumë mirë edhe për të rënë stili i Yllit. Faleminderit. A e ngon Yllin kështu, domethënë? Po, e ngoj ka njerë, i ka Pëlqen këngët, do kongë, mos them do shumicën, i ka të shumë të mira. Që të pëlqejnë, a? Po. Do na diçka, po du më të një diçka tjetër të knu, përveç qëtyne, qa ke mendu diçka? Se po du më që tina për pak a shumë, edhe mos me qenë veç me një lloj të baladave, s'po di qa ke mendu. E kom mendu kangën "Pash dy syt në ball", po kej që i kom përzgjedh janë balada, kështu që. Okej, s'o problem. Gëzimet në jetë për mua ishin të rralla dhe premtimet tua vetëm për rralla. Koha kot kalon, se dhemja nuk treti. Zemra se pranon realitetin. Sa her ti ke dal me tjetrin fshehu, O krejt, krejt i kam dit, po vetëm kam heshtu. Kam heshtun dhe kam shpresuar, Hej, se dhe ti një dit do kesh ndryshuar. Pash dy syt në ball, dy syt në ball, A e din sa kam duruar? A mendove val se jam i marr dhe unë kam qenë i dashuruar? Pash dy syt në ball, dy syt në ball, Qa ke mendu kur më ke tradhtuar? A mendove val se jam i marr dhe unë kam qenë i dashuruar me njeriun e gabuar. Wow, bravo. Bravo, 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 që edhe publiku. Falem.